Elhamdulillah për xhuman që kemi. Ka thënë, shikoje prap, sa bukur është. Këto, këto me interesa të tjera na ndryshun neve se kjo është e bukur fort. Njoni e shiti fenë për ca lek, tjetri e shiti tu u ngatërru me lloj lloj budallëqesh, tjetri s'e ka pikën e sinqeritetit, tjetri është injorant s'po din me e shpjegu. Kjo është perlë e madhe. Tha, kush del nga shtëpia i larë. Shikoje tani se si ndërlidhet sevapi, shpërblimi me momentin historik njeriut. Tha kush lahet dhe pastrohet ose ose minimumi merr abdes në formën e plotë. Një. Vishet tha bukur aq sa ka mundësi. 2. Parfumoset me era të mira në qoftë se ka. 3. Vjen në xhami dhe nuk shqetëson kërkënd. 4. Dhe kur flet tha imami hutben e xhumas, hesht dhe nuk bën bisedë. 5. Ja fal sunduesi i madh i gjithësisë gjithë gjynafet nga xhumaja që kaloi deri në atë xhuma që i zbaton këto.